Shqipëria do të përfitojë deri në 1.2 miliard dollar për 5 vjet nga Banka Botërore. Kjo hua për vendin tonë u miratua në kuadrin e partneritetit një program i ri 5 vjeçar nga viti 2015 deri në 2019. Në një deklaratë të bankës thuhet se banka do të rrisë dhe do të thellojë mbështetjen e saj ndaj reformave në Shqipëri, që kanë për qëllim qëndrueshmërinë makrofinanciare, nxitjen e rritjes së sektorit privat dhe një qeverisje të përgjegjshme. Rruga e ndjekur për reforma dhe rezultatet inkurajuese përbëjnë shtysën për rritjen e nivelit të mbështetjes së Bankës Botërore për vendin. Thomas Telma, drejtori i FC-s për Europën dhe Azinë Qendrore, tha se banka do të mbështesë sektorin strategjik në Shqipëri, si infrastruktura dhe energjia, përmes shërbimeve këshillimore dhe investimeve të partneritetit publik-privat, si dhe do të ndihmojë forcimin e mbështetjes sektorit bankar nga ndërmarrjet e vogla dhe të mesme dhe industritë orientuara drejt eksporteve, si dhe do të ndihmojë në përmirësimin e klimës investimeve për tërheqjen e investimeve të huaja direkte. Programi i ri mbështet tre fusha. E para ka të bëjë me qëndrueshmërinë fiskale dhe stabilitetin financiar, për të cilën banka do të mbështesë masat për përmirësimin e konsolidimit fiskal, forcimin e menaxhimit të investimeve publike në sektorin e transportit dhe përmirësimin e stabilitetit financiar. Fusha e dytë është ajo e nxitjes së rritjes së sektorit privat, për të cilën Banka Botërore do të ofrojë mbështetje për rritjen e konkurrencës dhe krijimin e vendeve të punës dhe për reduktimin e pengesave në klimën e biznesit dhe mungesave në infrastrukturë, si për shembull ato që mbizotrojnë në sektorin energjetik. Fusha e tretë ka të bëjë me forcimin e menaxhimit të sektorit publik dhe të shërbimeve. Mbështetja e Bankës Botërore synon krijimin e besimit të qytetarëve tek qeverisja, forcimin e shërbimeve dhe ofrimin e tyre, si dhe aksesin ndaj shërbimeve bazë. Aktualisht Banka Botërore ka në zbatim në Shqipëri 8 projekte me një vlerë të përgjithshme prej 512 milionë dollarësh.